Për dalim nga 400 kolegët e tyre, këta 34 kandidat për polis nuk u ponsuan, edhepse si që thonë, kursin e përfunduan me sukses, me gjithatë Ministria e Financave nuk miratoi mjete për punësimin e tyre. Pas disa muajve, ata përsëri u mblodhën për të protestuar para Ministrisë së Punëve të Brendshme. Kërkojnë të punësohen, sepse si që thonë, posedojnë vërtetime se me sukses e përfunduan trajnimin që zgjati një vit. Nderuar Minister, ne 434 kandidat, krah për krah, një vit të tërë luftuam dhe u munduam që këtë kurs të mbarojmë me sukses, duke mos patur diferenca mes nesh. Një lloj si ata 400 tashmë të punësuar, edhe ne kemi hecë në përhapat e njëjta për plot një vit. Në emër të 34 kandidatëve të tjerë, ne ju lutemi që ky problem të zgjidhet sa më parë, sepse është muaj i 6 radhazi që ne jemi duke pritur në shtëpi për një telefonat nga ana juaj. Ne 34 kandidatët për polit 6 muaj po qëndrojmë në shtëpi pa pun, në kuris të prindërve tan, edhe pse kursin për police përvëndua me sukses, për her të dytë vim para derës e ministris me qëllim që të bisedojmë për çështjen tonë. Kërkesat e tyre i dëgjoj Ministri i Punëve të Brendshme Oliver Spasovski, i cili u porositi se problemi nuk qëndron të Ministria e Punëve të Brendshme, por të Ministria e Financave. Spasovski thot se do të dërzoj kërkeset të kjo Ministri për punësimin e tyre, ashtu si që veproj edhe pas takimit të më parshëm. Treba da përbarame i da ovje. Duhet të kërkojmë që edhe këta personat të cilët kanë kryer trajnimet të gjenden në radhët e Ministrisë së Punëve të Brendshme. Gjithsesi kjo duhet të bëhet edhe për 56 të tjerë të cilët të shtunën u promovuan si kandidat për policë të ri. Unë do t'i dërgoj kërkesa deri te Ministria e Financave dhe pres që Ministria e Financave do t'i pranoj këto kërkesa që të mundosojmë këtyre të rinjive të jenë pjesë e Ministrisë së Punëve të Brendshme, për çka dhe janë shkulluar dhe të plotësohet dëshira e tyre jetike. Nga Ministria e Financave i demantuan informacionet e Ministrit Spasovski. Ministria e Financave i demanton pohimet se nuk janë të siguruar parat për pagat e 34 kandidatove për policë, që sot protestuan para Ministrisë së Punëve të Brendshme. Ministria e Financave ka siguruar mjete për të gjithë kandidatët, ndërsa punësimet duhet t'i bëjnë MPB-ja. Pas takimit, kandidatët për policë deklaruan se e morën të njëjtën përgjigje ashtu siç edhe në takimin e kaluar që u mbajt para disa muajve. Për të dytën herë dorëzohet kërkesa, ministri i punove të brendshme përsëri do të dorëzojë atë. Do të shkojmë para Ministrisë së Financave dhe do të shohim se çfarë përgjigje do të marrim. 34 kandidatët për policë, prej të cileve 22 shqiptar dhe 12 maqedonas, u morën vesh të takohen në Ministrinë e Financave ditën e mërkurë. Për ndryshe, si pas njoftimeve, sot në proteste duhej të dinin edhe 54 kandidatët që nuk u pranua në konkursin e fundit, por mi gjitha të këta nuk u pa në protestë.